Si tu se kam sa si. Nami nuk mund është të me ardhë me mu. Nuk më intereson a muja nuk muja, unë jam të dash me ardhe dhe pi. E tash që kena bo, kena me ne që të natën, Po. Ta no. as unë mos me dal, as ti mos me ardhë. O, jo, unë e shumë mirë jam, ftoft s'kam me këtë jumperin, veç naj kafe me pas pru, naj Po, a, e tash me prit qëto. Hec. Ju, ku ke pa me dal ti vetë në ditë sodit, o, djalë. Ku ke E pa? pse apo të utesha? Po. Çka mërët më ndodhë me dalë? Kort, grabitin, në qujnë Po s'morët më grabit kërkush se jam shumë i trash, s'morët më më qu. Kjo është fakt, ama nuk i dihet kur. S'morët më më qu, se a di mu dejt më shtin kamion, s'morët më më qu. E di, e di për këtë, po si dihet E kur. di që i të tuta, më faleminderit shumë, po mos tani për mu, mërësh me me të flajt nga, mbrojt. mërësh me flajt rahat. Ah, Sa s'ka më ndodh, ah, hajt, jo, mos tani jo, heca. Jo, shpirti, jo. A? shpirti. Do të thonë, po do me ardhë veç që po tutesh, ha? Po. Jo, jo që po gjelozan. Ti s'gjelozan. Zotin na rujt. Ti kur jo, xhelozan? Ai je normal. Fakt. Fëmirën tonë e ka. Po, dhe gjelozin ti kur se ke pas. U të bystik fosë di shka ai se. Qa xhelozi? Baj. Ha? Ika. Me mu? Ku po shkojnë? Këqyre, grita është që tu. Po. Grita është qëtu, trotuari po menon që kaq, që shka mujt grita më konë qëtu, ku që trotuari e tej qëtu? Ha? Hajt kallëzëm qysh? Qysh kisha mujt? Trotuari nuk mundet më konë gjigante këtu nalt, trotuari a dej qëtu, grita a këtu nalt. Qysh ku mujt? A peshet që dush me më kërku falje, unë pa bosan po mi qatë mu fajet. A ki, Ha? a ki seriozisht, a? Po de? Qysh ku mujt unë me bo qëta? Kallëzëm? Trotuari këtu poshtë, grita nalt. Hajt? Qysh? A peshet që po gutësh pak? Ju burat a peshet gjithë po guti. Mu konë kisha thonë, Elona e ka bo, po se ku m'bo, trotuari o këtu poshtë, grita këtu nalt. Okej? Sa është i kërkëm falje dhe hajde shkujna. Po fol naj sen, kërko falje, thuj naj sen. Peshet që unë s'jam fajtore. Ha? Ajde po. Gritën. Qëtu nalt, trotuari, poshtë. Ku të shku? Po dal. Ku? U martu. Del bikeri, që? Del bikeri, a mi qilsa? Nga, nuk vanona, seriozisht. Ku të shku? E plus ma ke boni atë që s'kena, pet ja nisa, që një tash një vjet, për ditë lindje me ja nisa pet. Mire pa e unozën. Po. Do me thonë 50% shansa ma shumë e ki. Po. E kuj të dash me shku? Me shoqni. Shoq, Ka me ki shoqni? shoqni? Po. Ti e. Po mu. E kuj të shku prapa mu? Po ty të kam shoqën më të mirë, apo? Ma të mirën edhe të vetmën. Kuj të dash me shku pa mu? A Del mo- pikeri shkojna në shpi A kështu mo në nga, Netflix. se do më thonë s'kam drejt me pas shok tjerë. Ju. A i normal mëre. Po ski, edhe me dash ski. Shoj! Që hajde në shpi. Shhh! Ej, nëse që gishe, se shpejt tu. Shka bën? Shka kemi bon? Shka kemi bon? Shka... Aaaa! Ndim! Ndim! Mos e shter, hajde s'ti ple. Ku me shku? Në shpi. Po në shpe jam. Si je në shpi tash ti, je në keq. A di shka? Mi lan 30 minuta. Për 30 minuta vi. Ju, hajde. Po, na. O, jam të dash me ardhe dhe anë. Po nuk va, nuk mundesh me ardhë. Hajde, Nuk mundesh me ardhë, se arta kum... No, s'të ple, hajde. no. Ju, thash me dalë që hajde, çka ki me bo? Ka me dal. Del, Kum? del pikeri. Ah, jo me dal në shëtitje. Del! Je të ma nxi jetën, na. E ti Dash. temën? Dash... Unë jam të ta nxi jetën që jam të dal me shok. Si të morë me veti? Hajde. Okej. Jo. Of mëra. Hajde. Je rigole, c'est bon, nuk vanona. Qa ke? Jo, hajde me mu. Qa ke se nuk nis na pa ma qok? Jo, Qa ke? Jo. Qa ke? Jo. Okej, ciao.